Përshëndetje të dashur miq, mirëserat në kanalin tim në kuzhinë me zonjën Valbuna. Si që shikoni ambientin, përsëri vazhdojmë me recetat e festave të fundvitit. Por sot do të gatuajmë një recetë tepër të shijshme, por edhe tepër të thjeshtë në përgatitje. Pra do të bëjmë pica të vogla ose mini pica. Për përgatitjen e kësaj recete duhen këta përbërës. Pra unë kam para përgatitur brumin në mënyrë që tani të jenë i gatshëm për recetën. Dhe ju jo rekomandoj këtë gjë, sepse sa më shumë të vinë brumi, aq më mirë del gatimi. Unë e kam lënë të vi për 3 orë dhe pas 3 orëve kam gjeshur edhe njëherë mirë dhe kam mbuluar dhe pe shikoni se tani avash është gati për gatim. Recetën e gjeni ta fishuar me poshtë, pra recetën e brumit. Dhe përbërësit tjerë janë 300 g mishi grirë, 3 speca dhe 7 lukë salcë të ndara për përgatitjen e mishit dhe për lyrjen e kuleçve. Një dorëz majdanoz, një qep të thatë, 5 qep të njuma që i kam heqë të kopshtim, 2 selbi hudre, një qep të thatë, 100 g djath qedre, 50 g ullis që i kam prerë në këtë formë, edhe erzat, kripa dhe pak verë të kuqe që na duhet të këmishi i grirë. Vendosur tiganin të këzjarë, do hedhin 3 lugë gjelle vajlire. Kemi hedhur vajnë, tani do të hedhim mishin. Asniherë nuk jo rekomandoj që gatimet me mish të bëhen pa përgatit mishin të para, sepse nuk dorin të shishme. Do të agrim qepen me grirës në mënyrë që qepan të mos dalot fare, të jetë komplet e qumë pra. Që thjesht të ajapin shien mishit, por mos të shikohet fare si qik. Nikosisht do të hedhim edhe 2 selbi të hudrës. Tani do ta përzim së bashku me qepën. Kur ta vendosim tek brumi i picës, mishi të jetë i bërë. Thjesht të piqet brumi dhe ta kemi një ushqim të shije. Tani hedhim një gjysë gote verë. Dhe e lëmë të zihet deri sa të avulloj kuqet verën. Do t'ja ulim temperaturën dhe tani do t'hedhim salcën. Një kosisht edhe jesër, se përtuaj që tani është të gabi. Do hedhim një lukë qaj kryp, të sasin e mishë që kini pra. Një lukë kafi e rigonë. Një lukë kafje piper të zi. Edhe një dorëz majdanoz. Majdanozin është shumë i mirë, pra të të këtuaj se është vetëm vetja. Pra ndaj e kam vendosur ta bëjt shumë e dorëz dhe e të gafimit. Tani do të atrazoj. Ja, pra edhe kimaja jonë është gati për pizza tona. Tani do të heqim nga sjave, do të vendosim një tas dhe kemi gati. Do t'i grim të imta, pra sepse tam vetëm do të jenë nga sipër si punë stilimi. Tani do të grimë edhe majdanozen. Imt. Tani do të bëjmë edhe grirën e specave. Grirën e specave tham në kubik, pra i kemi larë, i kemi hequr forat edhe bishtin. Tani do të bëjmë grirën në kubik. Jo shumë të mbaj të vizhel. Do të marim pak minë dhe do të hedhin tek tryza ku do bëjmë kuleqt.
e ndajmë njëherë brumin në 2 pjesë. Dhe kështu ndajmë, vazhdojmë të bëjmë kulaçin pra. Kjo do të jetë masia e kulaçit tonë. Do ta ngjeshëm jo me miell, se s'ka nevojë fare, thjesht me dorë. Do ta bëjmë rrumullak. Dhe njëkohësisht e kemi bërë gati edhe tavën. Kemi vendosur letrën e pikjes dhe tani do t'i vendosim kështu një herë dhe më mbrapa do t'ju hapim formën. Kështu vazhdojmë për gjithë sasinë e brumit, pra. Nuk e ngjeshim. Thjesht e tërheqim për t'i bërë kuliç më kollaj. Brumin mund t'a pritni edhe me thik ose me presen që është apo stafat, por edhe kështu si që bëjone, nuk ka nevoj që të bëni shumë e në pisë. Nuk i vendosim ma për njëri tjetër, sepse do apen. Tani kemi përfunduar kulaçet, tani do të bëjmë formën e picave të vogla. Formën do të marrin kështu si që shikoni këtë kulaçin e parë, pra. E kemi marrë gotën, e kemi lyur mirë e mirë me mjëllë në mënyrë që mos në gjithë të kulaçi, e kemi vendosur si për kulaçi dhe me forcë e kemi quar dhe i poshtë, pra. Do të heqim dhe do t'i hapim edhe me dorë, por thjesht kjo është për t'ja dhënë formën në fillim, që ne mos të lodhemi, pra. Dhe kështu veprojmë për të gjithë kuleçat. Dhe do t'i rregullojmë pak me dorë në mënyrë që ta bëjmë më të madhe picën, pra. Thjesht gota na ka ndihmuar për t'ia dhënë formën dhe për të na ndihmuar që ne ta vendosim dorën dhe të punojmë më lehtë. Ja, pra, pasi u kemi dhënë këtë formë, po duke u dhënë na formën, brumi fillon e fryhet prapë. Prandaj do shpejtojmë pak në mënyrë që ta bëjmë sa më shpejt që ta futim në forë. Tani do të bëjmë shpimin e kësaj dyshemese të picës në mënyrë që mos të fryhet sipër. Pra në 3-4 vende. Do shpejtojmë pak të ky proces në mënyrë që ta bëjmë sa më shpejt dhe ta vendosim tek furra. Pra do të mundohemi ta lëmë edhe pak rrethoren e kuleçit. Jo nga jashtë, po këtu në anësorin e brendshme. Në fillim do të bëjmë hedhjen e kimas, pra, nga një lugë çaj. Tani vazhdojmë me përbërësin tjetër që është speci. Gjithmonë kemi thënë speci jeshil është një mrekulli për picat. Tashi vazhdojmë me ullinin. Hedhim edhe pak ullin. Jo shumë. Dhe tani të hedhim qepën e njëm. Ka shumë pak thisht vetëm për herum. Tani do të hedhim gjafin. Gjithmonë gjafi hidhet grumull si për përbërësve tjerë, sepse hapet vetë. Kemi hedhur një vezë, kemi rrahur mirë e mirë, dhe tani do të bëjmë lyrjen. Pas i kemi lyrë dhe me vis, pak fara susamin e anësore, për të dhenë shije më të i për por një kostisht dhe për syrin tonë. Tani receta është e gashme për furë në temperaturë 250 gradë për 10 dhe në 15 minuta. Ja, pra dhe pizza tonë janë bërë fiks. Tani do të servirim. Tani do të bëjmë servirin për tavolinën e festave. Do t'i vendosim njëra pas tjetrës. Kjo ishte receta që unë përgatita sot për ju. E shijshme dhe gatuar me plot dashuri.
Shpresoj të ju ketë pëlqyer dhe mos harroni si gjithmonë të bëni subscribe dhe like të kanalin dhe të më ndiqni në rrjetet sociale në Instagram dhe në Facebook. Dhe shihemi shumë shpejt në rrjetin e radhës. Mirupafshim dhe kalofshi një ditë të bukur sot.